Kanë kalu 29 vit nga dy korriku i vitit 1990, por për mu dhe shokët e mi delegat të kësaj përbërjet kuvendit, por besoj edhe për njerës që në atë ku kanë qenë në mosh, kujtimet janë të freskëta ende. Kujtimet janë freskëta nga shkaku se ka qenë një ngjarje e jashtëzakonshme, një ngjarje e cila ka përcaktu të ardhmen kushtetuese juridike dhe rrugën drejt pavarësisë Republikës Kosovës të cilën e gëzojmë sot. Përveç që ka pas lëvizje të mëdha në tërë Kosovën, tubime të pandërprerme të qytetarëve të Kosovës të cilët shpreheshin që Kosova duhet të jetë të ketë pavarësinë e saj. Kjo ndërlidhe edhe me ngjarjet që ndodhin në Nish Jugosllavi, ku i peshin shenjat e para për dezintegrimin e saj. Dhe ne si kuvend, duke e përcjell vullnetin unanim të popullit Kosovës, shprehun për një pozitë të re kushtetuese juridike të Kosovës, e nxerrëm deklaratën kushtetuese me dy korrik 1990. Ledhje kanë marrë pjesë 111 delegat të cilët e kanë nënshkru deklaratën, të njëjtit kanë marrë pjesë edhe në mbledhjen e Kaçanikut dhe në tri mbledhje tjera të kuvendit që janë mbajt në ekzil. Deklarata kushtetuese fillimisht ishte përpunuar nga Akademia e Shkencave, e cila e publikoi një dokument me 24 qershor dhe ajo ishte bazë që më vonë e nxjerri kuvendi deklaratën kushtetuese. Do të thotë nuk ishte një veprim si të thuhet i pa koordinuar me kuvendit, por ai ishte deklarata kushtetuese e lexuar në kuvend ishte rezultati i harmonizimit të qëndrimeve mes vullnetit unanimisht shprehur të popullit të Kosovës përmes tubimeve, Akademisë Shkencave të Arteve të Kosovës e cila kishte dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në definimin e pikave të deklaratës kushtetuese, si dhe një koordinim me partitë politike që atëherë kishin rishtas ishin kriju dhe po e orientonin vullnetin politik të popullit të Kosovës rreth rrugës arshme që ata duhet ta marrin. Atëherë ka pas një bashkim absolut dhe shprehje të vullnetit absolut, edhe partit politike, edhe ne si kuvend i kemi përcjell dhe jemi mbështet në kërkesat gjithë popullore të cilat në atë ku janë shprehë përmes tubimeve anëkand Kosovës. Do të thotë nuk ka qenë një gjë e bome jashtë vullnetit qytetarëve të Republikës Kosovës. Atëherë ka ekzistu rreziku permanent, jo vetëm që të humbim çdo gjë që kishim sa i përket rrafshit të kushtetues juridik, po ishte rreziku edhe substanca fizike e popullit shqiptar në Kosovë. Ajo unë besoj i ka bo edhe gjithë njerës në Kosovë, por edhe partit politike, po edhe kuvendin, që të bashkohen absolutisht rreth një qëllimi, që të dalim nga zgjedhja e Serbisë dhe të vazhdojmë rrugën drejt pavarësisë. Tani është diçka tjetër, jemi vend sovran dhe i pavarur, kuvendi vepron sipas rregullave krejt të reja, është sistem shumë partijak i instaluar dhe aty ka shumë parti dhe është natyrshme që të ketë interesa partijake të ndryshme rreth çështjeve të caktuara, por unë mendoj që partitë politike duhet më tepër të mundohen që për çështjet që kanë të bëjnë me interesat kombëtare të jenë unike në mënyrë që sa më mirë të realizojmë ato.
Na jemi bo shtetë sovrani pambarën, por nuk na kanë njoftë gjitha vendet, ndërto edhe 5 vendet bashkimit evropian, shka puna qëtë të lashe për inkuadrim në organizatat ndërkombëtare, si që janë kombet e bashkume dhe organizatat tjera, me gjithë se në disa jemi bo antarë, por do tishte rumbullaksim i njohjes ndërkombëtare me pranimin në organizatën e kombeve të bashkume. Plus, tani jemi me një fazë delikate në bisedat me Serbinë. Unë them që edhe tash udhëhecit e Kosovës e kanë vështirë po atë sa e kishim ne, për shkak se duhet të harmonizojnë interesat tona që janë që truhen kufit e shtetit Kosovës dhe të kemi një pranim sa më të madh ndërkombëtar, dhe dyta të balancojnë me interesat e lojtarëve tjerë që rreth Kosovës, po edhe të faktorit ndërkombëtar që sa më mirë të shfrytëzojmë për realizimin e qëllimeve tona.